Nëse e kisha më shumë tek njohja që keni për kundërshtarët, pra, domethënë analizën që keni bërë për një skuadër të dytë. Pra po themi do luaj portieri rezerv, do luaj mbrojtësi majt rezerv, le të themi keni informacion të mjaftueshëm për skuadrën e dytë të Spanjës? Në këtu ishte qëllimi. Se kemi kush është emri ndoshta më i spikatur sipas jush? Se kemi analizuar akoma, po besoj se është ai Jamin Lamal, si është shumë i fort, Morata dhe Fabian Ruiz, sepse Rodri nuk deloje, ka dy kartona të verdhë. Përshëndetje, Ernest Koçin nga Report Televizion. Ne dim për shumë specialist, le themi Spanja është kundërshtari më i fortë në grup, por duke parë se ne na duhet fitoria me patjetër, sa e vështirëson kjo këtë përballje ditës së sonë? Si thash as parë, dim gjithë se Spanja është një ekip jo e fortë, por është për mua dhe favorit për me fituar Europianin, kështu që ne duhet më futë ndeshje me dhonë maksimumin. Normal se na duhet një fitore, por si thash, ato raste që na vinë ndeshje duhet me dhonë gol ose me bo maksimumin, sepse jemi të luajtur me një nivel internacional edhe nuk kemi atë shumë raste si Spanja, është normal, dhe duhet me kënë ma konkret para golit. Gjerta Saku nga RTS dhe RTS Sport. Unë do kthesha pak të ndeshja me Kroacinë. Çfarë solli ndryshim në lojën tënde, ndryshimi pozicionit dhe cilat ishin sugjerimet e stafit? Po, lojën e parë me Italien luajta mesfushor, do më thonë me Ramadanin edhe me Aslanin. Me Kroacinë luajta në krah, fola dhe me Silvinho, tha, më pyti, a mundesh me luajt dhe atë pozitë? Unë thash po, sepse për mu nuk ka rëndësia luaj në krah apo e luaj me sfushor, sepse nëse më pyetën eri, unë hapë maksimumi për skuadrën, për ekipen, kështu që ku ka nevoj, unë jam gati.